Sepse tretura golli nuk jeton më fizikisht, por do të jetoj krymtaria e ti. Lidra Qip unë vë një nga emrat më të njohur të tyre. Ida e shkrymtarit unë dëpre në moshën 85 vjeçare. Shëndetit i ishte përkeqësuar. Javët e fundit, dretëroa golli u shtrua në spitalin universitar Shef Qetë Ndroqi në Tiran, ku e mundi së mundja në mushkëri që prej shumë vitesh e shqetësonte. Dhurat e fundit që dretëroi dhe alexuesit, ishte një vëllim me poezi, përite dhe pak, dhe dy drama, fytyra e dytë dhe balat për një grua. Shëndeti i rënduar e pengoi atë që ishte i pranishëm në aktivitetet që u zhvilluan në datëlindjen e tij të 85 dhe që i bënin omazh figurës së dashur të poetit, prozatorit e publicistit. Për ngjëgjinitë letrare që lëvroi, Tretëroa Golli ishte shumë dimensional. Në poezit, poema, tregimet, novelat, gjeta shprehje mendimet dhe ndjenjat e një njeriu që krimtarinë e tij e zhvilloi në dy kohë. Kritikët vlerësojnë krijimin e unit në poezi, thjeshtësinë e komunikimit me lexuesin dhe mesazhet universale. Në prozë veçohet struktura narrative dhe galeria e personazheve, të thjeshtë dhe madhështor, komik dhe tragjik, të zakonshëm dhe të çuditshëm. Si një nga shkrimtarët më të lexuar, ai numëron në dhjetëra libra me poezi romane. E vështirë të përkufizosh poezinë apo prozën më të mirë. Krimtaria e Tretëroa Gollit është përkthyer në disa gjuhë të huaja. Krahas letërsisë, ai do të kujtohet edhe si politikani i mençur, i vlerësuar me disa tituj, ku ban edhe atë më të lartin, nderi i kombit.